Hetimet mbi alarmet e rreme për bomba që kanë tronditur këtë kohë Maqedoninë e Veriut kanë treguar deri më tani sipas ministrit të Brendshëm Oliver Spasovski se adresat e IP-s të çojnë në Iran dhe Rusi. Kemi pasur sulme hibride intensive nga 19 tetorje deri më sot, ku janë përfshirë alarmet e rreme për më shumë se 520 objekte. Gjëja më e rëndësishme është që ministria dhe të gjitha shërbimet e sigurisë punuan me kapacitet të plot. Ishte nevojshme të veprojë sipas udhëzimeve që ishin në fuqi në atë kohë. Kemi krijuar një ekip ekspertësh nga të gjitha strukturat përkatëse, kemi shkëmbyer informacione dhe kemi kërkuar zgjidhje. Unë si ministër kam përcjell një udhëzim të veçantë për trajtimin e rasteve të tilla dhe me këtë udhëzim po punohet me Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Kulturës, u shpreh ai. Spasovski theksoi se ministria që e drejton është duke punuar intensivisht për zbulimin e autorëve, ndërsa kujtoi se me episode të ngjashme po përballen edhe vende të tjera. Alarmet për vendosjet të mjeteve shpërthyese në shumë shkolla të Maqedonisë së Veriut, që vazhdojnë prej muajsh tashmë, po bëhen gjithnjë më të pamenaxhueshme për nxënësit, mësimdhënësit dhe prindërit atje. Pas pushtimit të Rusë të Ukrainës në shkurt të vitit të kaluar, vendet e Ballkanit Perëndimor, si Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Malizi, janë vënë në shënjestër të paralajmërimeve për vendosje bombash në shkolla dhe në institucione shtetërore, në rezidencën e presidentit Maqedonas, Stevo Pendarovski, si dhe në qendra tregtare.